Ai humbri Imran Huseini që vjen me mision n'Shqipëri n'kohën e fundit me na tregu neve se ngutnu ma shpejt bani aleancë me rusët se do të ngadhnjeni se kështu ka thonë Pejgamberi sallallahu alejhi sellem ky a shejtani me dy kom Imran Husein a shejtan i cili s'ka haber me dinin e Allahut azze wa xhel. I shtremon hadithet e Pejgamberit të Allahut, ndërsa Pejgamberi i Allahut na paralajmëron dhe thotë, Aleanca e ardhshëm, dhe unë mendoj se shumë shpejt kjo do të realizohet, aleanca do të bëhet me romakët. E Imran Hoseini se ni ban kinezt romak, qysh t'ja qese, ka thonë rusët. Se rusët edhe kinezt janë vëllazni. Për këtë arsye thotë ka marrë me një mesazh Shumë madhështor në Shqipëri të Gylenxhit që t'ju tregoj juve se si ju keni mundësi me shku përpara ha se se pas mi ditë na me ortodoks m'u bo vllazni me ortodoks me u bo vllazni ato njerëzit n'venin e vet ju në venin tuj kush ka thonë po na me ortodoks kena mbijetu me qindra vite dhe mbijetojnë dhe nuk kena problem a ti pi ndije me ardh neve me na tregu se me kanë me bashkëpunu dhe si me bashkëpunu. Pra Imran Huseini ashtë njeri sufi, i devijuar në çështjet e besimit që i shtremon tekstet e haditheve të Pejgamberit të Allahut, që është i dërguar me mision që neve të na shese mend se na s'po dimë, na shqiptarë jena prapametur, s'i mormi vesh hadithet e Pejgamberit të Allahut, Imran Huseini që ende nuk e din të flet gjuhën arabe, pi merr vesh anglisht. A thu Pejgamberi i Allahut anglisht i ka fol Imran Huseinit. Tha se Jexhuxhët Mexhuxhët s'janë. Jexhuxhët janë anglist, Mexhuxhët amerikant. Edhe këto mbarun. Dexhalli që kjo çka po ndodh, rusët vijnë, bomë vllazni, edhe triumfon bota. Kjo teoria e këtij të devijuari Imran Husein, për këtë arsye për fat të keq se disa janë mashtru me teoritë e tij dhe i kanë i kanë nxjerr edhe në shqip edhe i kanë çel konak se Imran Huseini njeri diplomatik është e vërtetë njeri që ka ka ligjeru në Kombet e Bashkuara po në madhe tha derisa në Kombet e Bashkuara tha kur ligjerojshni Unë tha ato kajshin. Po qysh mos me kajt more me ngrejti edhe njëherë Rusien me bo superfuqi. Po ato dhe kamt m'buhet me t'i puth me t'i la kamt me ta pi ujë. Qysh mos me kajt more i shkret i cili s'ki haber për hadithin e pejgamberit të Allahut. Çdo hadith që përputhet me atë teorinë të cilën ai e parashef është në rregull. E njëri thotë kadale se ka qëllu shumë vende. Shumë njerëz kanë qëllu. Mirëpo nuk do me thonë se ato e dinë të vërtetën, Pejgamberi i Allahut s'e ka ditë të vërtetën, e Imran Huseini p'e din të vërtetën.